Mos u merr me tjerët. I ke thënë se nuk i kam veshët të shumë. Oj të thënë, më denigrusja e shtëpisë ke qenë ti. Ke gjuajtur, ke hedhur alkool në sy, ke hedhur ujë të ngrohtë në fytyrë, i ke hedhur ujë Valbonës, ujë me ilaç në sy. O sa ke bo ti, o sa ke bo ti Gerta Gixhari. O sa ke bo ti, t'ja shënu, t'i ka shënu njerëzit në fletore. I së rënë Denigruse dreqit. Denigruse. Sot aty ku kam qenë. Na ngjirë. Hajde. Rezistencën time meru ti. Hajde, hajde. Hajde meru me prindrit e mi. Meru me prindrit e mi. Meru me mundësinë time. Meru, meru me partnerin tim. Meru, meru, meru. Meru se s'ke asgjë për të marrë. Je marrë me gjërat personale të njerëzve këtu. Ti je një grua e paudhë, e paudhje. Që në momentin që flet për gjërat e vërteta dhe prek nëpër butona që s'duhet prekësh, se nuk je e aftë t'i dalësh njerëzve përpara dhe të shkosh në debat, se nuk di të debatosh, nuk di të debatosh, je thjesht një opinioniste. I ma çaj kokën shumë, denigruse, denigruse dreqit, ti që në momentin që i thua ti s'ke gjak e rri me atë për mua i ke shit. Po ç'është gjaku, po ç'është gjaku? Gjaku është për ta nxitur. Sa për dini. Po ç'është gjaku? Hajde më na lodh kokën shumë denigruse. Gruaja më denigruse e shtëpisë. E na ke lodhur veshët se flet budallishe. Flet budallishe. Na ke lodhur nga veshët. Hajde më na çaj kokën. Kjo nuk ka krahasuar me atë që ka thënë ty Jozi. Edhe bën me Jozi sikur s'ka ndodhur asgjë. Ik, ik, dallaverexhia. Dallaverexhia e shtëpisë. Më dallaverexhia, grua nuk kam njoft në jetën time. Më dallaverexhia. Po, po, dallaverexhia. Që shkove i thoje një njeriu që një ditë ka thënë që ka problem alkoolin, i bëje gëzuar me fund.